Plasje mes policive për KZ-t në 5 bashki të vendit, KQZ kërcënon kryebashkiakët, rrezikonin ndjekjen penale, reagon presidenti, tensione të qëllimshme nga grupet të errëta. Bashkimi Evropian shtyn në tetor vendimin për negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, kryeministri Rama lajm pozitiv. Ambasadori i BE-s u bën thirrje palëve, nuk ka kohë, uluni në dialog. Deklarata e Avramopoulos për rikthimin e vizave alarmon presidentin, Meta u kërkon institucioneve të marrin masa urgjente të mos anashkalohet asnjë përgjegjësi. Arberistani pyetet për 19 minuta në prokurori për faturën e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ish zyrtari demokrat akuza pa prova, çështja po përdoret nga Rama. Hidhet shorti i skuadrave shqiptare në futboll për Kupat e Europës, Partizani dhe Kuksi ndeshje përballë kampionëve. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Radio Televizionin Ora. Ambientet e kërkuara nga KQZ për zhvillimin e votimeve kanë vërë përballë policinë e shtetit dhe ato bashkiake në të paktën 5 bashki. Në Tropoj një efektiv është lënduar, ndërsa në Shkodër tensionet vazhdojnë të jenë të larta. Për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, kryebashkiakët e këtyre dy qyteteve rrezikojnë ndjekjen penale, por presidenti Meta shpreh se ata po respektojnë ligjin. Madje ai nënvizon se tensionet janë të qëllimshme nga grupimet e errëta. Përplasjet për ambientet e KZ-ve kulmuan në Tropoj. Policia nuk ka arritur të ndalojë qytetarët që të hynë në ambientet e KZ-s numër 9. Dekreti i presidentit Ilir Meta për anulimin e zgjedhjeve ka sjellë përplasje edhe në Pallatin e Kulturës në Bajramçur. Policët bashkiak dhe qytetarët kanë thyer dyert dhe xhamat e Pallatit të Sportit, duke dëmtuar dhe materialet zgjedhore të cilat janë hedhur jashtë. Një polic ka mbetur i lënduar lehtë. Forcat e rendit kanë rrethuar ambientin duke arrestuar 4 persona. E njëjta situatë u regjistrua dhe jashtë KZ-s numër 2 në Shkodër. Shkaku bë tentativa për të hyrë me forcë në këto mjedise nga komisionerët përfaqësues të Partisë Socialiste. E krah tyre rreshtuar edhe policia e shtetit. Kryebashkiakja Voltana Ademi deklaroi se kjo KZ është tentuar të uzurpohet nga militantët e Ramës. Të mbështetur nga policia e shtetit, sot në mëngjes, persona të pa identifikuar kanë tentuar të shpërthejnë derën e Pallatit të Sportit, por nuk ja kanë dalë pas ndërhyrjes së policisë bashkiake. Ademi kërkoi prej drejtuesve të shkollave që të mos vënë ambiente në dispozicion të KQZ-s pasi janë ndërtesa që u përkasin bashkive. Edhe në Kamës bashkiakët kërkuan lirimin e ambienteve. Dekretin e presidentit të Republikës, i cili është i parë i shtetit. Edhe në Lezhë, kryetari i bashkisë kërkoi lirimin e ambienteve, ndërsa policia shtoi masat e sigurisë. Berati pritet që të jetë përplasje e radhës pasi kryebashkiaku kërkoi lirimin e ambienteve të shkollës ku është vendosur KZ-ja. Pas situatës së krijuar, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka kërcënuar me ndjekje penale të gjithë kryebashkiakët. Penalizimi për këto vepra është edhe shkak për moszgjedhje, mos emërim në funksionet publike. Menjëherë pas deklaratës së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ka reaguar dhe presidenti Meta, i cili theksoi se vlerëson institucionet që zbatojnë ligjin dhe se mban shënim personat që provokojnë tensione artificiale, që sipas tij u shërben atyre grupimeve të errëta vendase dhe të huaja që kërkojnë destabilitet në Shqipëri dhe rajon me qëllim defaktorizimin e Shqipërisë. Këshilli i Bashkimit Evropian do të vendosë në tetor për negociatat e integrimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Megjithatë, në diskutimin e zhvilluar sot, është pranuar rekomandimi i Komisionit për çeljen e bisedimeve, por komisioneri Johannes Hahn u shpreh se Gjermania ka kërkuar më shumë kohë. Sipas tij, tensionet politike në Shqipëri dhe situata me reformën në drejtësi nuk do të kenë ndikim në vendimarrje. Këshilli i Bashkimit Evropian pranoi rekomandimet e Komisionit mbi çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, por vendimarrjen përfundimtare për këtë çështje e shtyu për në tetor. Ndryshe nga sa pritej, Këshilli i BE-s nuk ka veçuar vendimet për të dy shtetet. Komisioneri për zgjerimin, Johannes Hahn, tha se Këshilli njohu arritjet e dy vendeve dhe do të marrë një vendim në tetor. Ai theksoi se vendimi u shty për shkak të kërkesës së Bundestagut gjerman për të pasur më shumë kohë për të shqyrtuar raportet e progresit. Bashkimi Evropian në tërësinë e tij mbështet perspektivën europiane të Ballkanit Perëndimor. Këshilli nënvizon rëndësinë strategjike për integrimin dhe shpresojmë që shumë shpejt këto 6 vende të integrohen.
Në lidhje me krizën politike, Han tha se vendimi sotëm është një kamban alarmi si për qeverinë ashtu edhe për opozitën. Padyshim, ne nuk mund të injorojmë krizën e brendshme politike që ka pasur një farë ndikimi te vendet anëtare për vendimin e tyre ditën e sotme. E gjithë kjo e sotmja duhet të shërbejë si kamban alarmi për politikën e brendshme. Han pranoi ekzistencën e krizës politike në Shqipëri dhe mos funksionimin e gjykatës kushtetuese, por theksoi se për këtë nuk mund të fajsohen autoritetet, të cilat po zbatojnë një reformë të paprecedent në drejtësi. Dhe Shqipëria i ka plotësuar 5 prioritetet kyçe. Ata po zbatojnë një reformë në gjyqësor që ka një magnitudë të paprecedent dhe t'i fajsojmë autoritetet për shkarkimin e 8 gjyqtarëve si pasojë e reformës do të ishte e padrejtë. Duhet të shohim gjysmën plot të gotës. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, duke përshëndetur vendimin e Këshillit të Evropës për negociatat me Shqipërinë, kërkon nisjen e dialogut mes palëve, pasi sipas tij nuk ka më kohë për të humbur. Edhe kryeministri Rama e cilëson vendimin pozitiv, por shton se zgjedhjet do të zhvillohen në 30 qershor. Kryeministri Edi Rama e ka cilësuar një lajm shumë pozitiv vendimin e Këshillit Evropian për negociatat. Në një reagim në Twitter, ai shprehet se pavarësisht luftës pa limite të frontit politik të së keqes, që po bën çmos të sakatoj vendin në sytë e Europës për të bllokuar negociatat me sharje, kërcënime, molotov e përgjime baltosëse, Shqipëria po reziston. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian kanë miratuar në Luksemburg kalimin te kryetarët e shteteve të rekomandimit për Shqipërinë e Maqedoninë e Veriut me synim muajin tetor. Le t'i rezistojmë deri në fund ofensivës së Baltës dhe gurve kundër Shqipërisë, të gjithë bashkë në 30 qershor, thekson Rama. Edhe ministri i jashtëm Gen Sakaj e ka cilësuar një hap pozitiv vendimin e Këshillit. Sidoqoftë, vitin e shkuar Shqipëria ka filluar procesin e screening, shqyrtimin analitik të legjislacionit evropian, që në fakt nga pikpamja teknike është edhe faza fillestare e hapjes së negociatave për antarësim. Në Twitter ka reaguar edhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, i cili thekson se është riafirmuar sot angazhimi për hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ai thekson se tani është koha që të gjitha institucionet të vazhdojnë të përqendrohen në procesin e reformave, në veçanti në reformën në drejtësi dhe për të rinisur urgjentisht një dialog me të gjitha partitë për të kapërcyer situatën e tanishme politike, për të siguruar që Shqipëria mund të vazhdojë në rrugën e saj drejt antarësimit në Bashkimin Evropian dhe të shkojë në hapin e ardhshëm. Soreka e mbyll shënimin se tani nuk ka kohë për të humbur. Presidenti Ilir Meta në alarm për mundësinë e rivendosjes së vizave për Shqipërinë apelon institucionet të marrin urgjentisht masat konkrete në kushtet ku çdo ditë më shumë po flitet për këtë rrezik. Reagimi i kreut të shtetit vjen disa orë pas deklaratës së komisionerit Avramopoulos se për Shqipërinë ekziston rreziku për heqjen e lëvizjes së lirë në rast se numri i azilkërkuesve shqiptar do të vijojë të rritet. Presidenti Ilir Meta ka reaguar lidhur me rrezikun që i kanoset Shqipërisë për rikthimin e vizave, e paralajmëruar edhe nga komisioneri për migrim Dimitris Avramopoulos. Në një kohë kur vëmendja është e përqendruar te proceset integruese, kreu i shtetit i konsideron këmban në larmi kërkesën e Holandës për rivendosjen e vizave për shqiptarët, ashtu edhe deklaratën e Avramopoulos për mundësinë e rikthimit të regjimit vizave në rast se rritet numri azilkërkuesve. Pas depozitimit të kërkesës së Holandës për rrepezullimin e vizave drejtuar Komisionit Evropian, njoftimi i dieshëm i komisionerit për migrim, punët e brendshme dhe shtetësi, zoti Dimitris Avramopoulos, që paralajmëron të ndërmarrjen e masave ndaj Shqipërisë, krahas Venezuelës dhe Kolumbisë, është një kamban alarmi për të gjithë. Thirrja e presidentit Meta shkon për institucionet shtetërore për të marrë masa në mënyrë që shqiptarët të mos dëmtohen. U bëj thirrje të gjitha institucioneve shtetërore përgjegjëse të ndjekin me prioritet absolut këtë çështje që mbart një ndjeshmëri të madhe për të gjithë qytetarët shqiptar. Bëj thirrje të merren urgjentisht të gjitha masat e nevojshme, duke mos neglizhuar apo anashkaluar asnjë përgjegjësi, që do të dëmtonte dhe prapësonte këtë liri të fituar të shqiptarëve. Pak ditë më parë dhe Zvicra ka diskutuar rikthimin e vizave për shqiptarët, ku një këshilltar renditi rrezikun që vjen nga grupet kriminale shqiptare si faktor kryesor. Për rreth 90 minuta ish sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Arbenistani ka qëndruar në prokurori pasi është njohur me akuzat e ngritura ndaj tij në lidhje me hetimin për lobimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
Ish sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristani është paraqitur në prokurorinë e Tiranës rreth orës 14 së martës, ku është marrë një pandehur për çështjen e financimit të lobingut në SHBA. I shoqëruar nga avokati i tij Ardian Leka, Ristani u njoh me akuzat e ngritura nga prokuroria për falsifikim të formularëve dhe pastrim parash, akuza për të cilat tha se janë politike dhe nuk kanë asnjë bazë. Unë e konfirmoj që është e nxitur dhe organizuar politikisht. Akuza sipas tyre është për pastrim parash dhe falsifikim dokumentacioni, por po ju them edhe një herë, është akuzë e nxitur dhe e organizuar politikisht. Ish sekretari i përgjithshëm i PD-s nuk ka planuar të japë sqarime se pse kishte refuzuar ftesën e prokurorisë një ditë më parë, por deklaroi se nuk ka asnjë lidhje me akuzën, pasi në cilësinë e sekretarit të përgjithshëm nuk kishte marrë ndonjëherë me financat e partisë dhe nuk ka formosur asnjë dokument. Asnjë dokument që të ketë të bëjë me dhënie apo marrje financash me çdo lloj organi, qoftë brenda vendit, qoftë jashtë vendit, me individ qoftë brenda dhe qoftë jashtë vendit. Pra nuk ka asnjë dokumentacion që unë të jem marrë me financa apo me dhënie marrje pagesash. Së dyti nuk kam asnjë bisedë qoftë formale, qoftë jo formale, me askënd qoftë brenda vendit dhe qoftë jashtë vendit që të ketë bërë me dhënie apo marrje pagesash. Të pandehur për këtë çështje është marrë dhe lideri demokrat Lulzim Basha dhe financieri i PD-s Ilir Dervishi. Basha dhe Dervishi nuk janë paraqitur ende, ndërsa në datën 20 qershor, prokuroria ka urdhëruar policinë të shoqërojë forcërisht. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzohet se ka fshirë financimin prej $650.000 në SHBA për fushatën elektorale të vitit 2017. Për Partinë Demokratike, përgjimet e publikuara nga Bild për Durrësin dhe Dibrën janë dëshmi e qartë se kryeministri Rama jo vetëm e ka përdorur krimin për të ardhur në pushtet, por vazhdon bashkëpunimin me të. Sekretari i përgjithshëm Bardhi deklaroi se kryeministri dhe varësit e tij duhet të ishin në burg. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi në një dalje për mediat, bashkë me ish-deputetin Engeleda Libeaj dhe sekretarin ligjor Çlirim Gjata, tha se Durrësi dhe Dibra vërtetuan se Edi Rama bashkëpunon ngushtë me krimin për të blerë vota e shantazhuar qytetarët. Zyrtari lart demokrat tha se këto dy qarqe nuk janë rastet e izoluara. Edi Rama, qeveria dhe Partia Socialiste kanë vepruar si një grup i strukturuar kriminal për të marrë dhe mbajtur pushtet në mënyrë të palishme. Ndërsa Libeaj citoi kodin penal për t'u treguar qytetarëve shkeljet e ligjit nga zyrtarët socialist, të cilët ishin protagonistë në përgjimet e publikuara në gazetën gjermane Bild. Kodi penal në nenin 328 A parashikon këtë hipotezë. Përdorimi nga një punojës që kryen një detyrë shtetërore dhe ai që kryen këtë detyrë shtetërore dhe që e përdor është vetë kryeministri i vendit. Funksionari më i lartë e që përdor burime njerëzore me qëllim favorizimin e një partie politike ose kandidati në zgjedhje, kjo përbër shkelje ligji, dhe dënohet me burg nga 1 deri në 3 vite. Sekretari ligjor Çlirim Gjata tha se akuza që duhet të rëndojë ndaj zyrtarëve socialistë dalë në përgjime është grupi strukturuar kriminal. Çfarë kemi të bëjmë me grup strukturuar kriminal? Unë mendoj se po. Se çfarë duan, kush janë këta çuna që vinë me furgon? Kush janë këta çuna që vend ata shokant e shtabi i këtij keshit? Partia Demokratike thot se vetëm këto përgjime të bëra publike dëshmojnë pse kryeministri Edi Rama ka bërë gjithçka për të kapur drejtësinë. Ministri i Brendshëm mohoi të ketë dieni për rrezik apo kërcënime ndaj kryetarit demokrat Basha. Lesha i tha nga Vlora se është takuar me efektiv të gardës, por kjo është pjesë e punës së tij që nuk ka lidhje me kreun e opozitës. Ministri i Brendshëm Sandër Lesha i ka mohuar të ketë dieni për ndonjë kërcënim apo rrezik që i kanoset kryetarit të opozitës Lulzim Basha. Gjatë një takimi me autoritetet e policisë dhe portit në Vlorë, Lesha i tha se takimet me efektivet e gardës janë pjesë e punës së tij. Siguria e Bashës nuk kam në informacion që është e kërcënuar. Sigurisht jam në vendje të një letre dje që kanë shtruar disa pyetje, por nuk kam informacion që siguria e Bashës të jetë e kërcënuar në mënyrë specifike. Ministri i Brendshëm foli edhe për vendimin e 26 bashkive të djathta për lirimin e godinave ku janë vendosur KZAZ-t, duke thënë se askush nuk mund të ndërhyjë me forcë. Nuk kanë atribute për të shtruar forcë kryetarët e bashkive në një vend normal.
afati i mandateve të kryetarëve të bashkimeve mbaron tani. Ka një afat 4 vjeçar për të shtruar funksionet. Nëse ky afat mbaron, është absurde, është paradoksale të mendojmë që një kryetar bashkie dele lufton me forcë për të zgjatur arbitrarisht afatin ose mandatin e tij. Ai duhet të lëshojë mandatin dhe duhet i hapi rrugë zgjedhësve që ata të vendosin për atë apo për një tjetër, përmes zgjedhjes. Në Vlorë Lesha i foli edhe për luftën kundër kultivimit të kanabesit si një nga qarqet më problematike. Kontrollet në territor do vazhdojnë ndërsa pas 15 qershorit, përgjegjësi për kultivimin do të kenë të gjitha institucionet nëse konstatohen parcela kanabisi në territorin e tyre. Lesha i foli edhe për sezonin turistik, duke kërkuar më shumë siguri në plazhe. Masat e marra për të garantuar standardet e kërkuara në lidhje me sigurinë në plazhet e vendit nuk janë ende ato që kërkohet të jetë sipas kërkesave të ligjit dhe të vendimeve përkatëse të qeverisë. Në shumë plazhe të vendit ende nuk janë përfunduar masat që kanë të bëjnë me sigurinë në plazhe. Miratohet koncesioni për ndërtimin e rrugës Milot Balltre dhe Orikum Dukat me vlerë 280 milion euro. Komisioni i Ekonomisë dhe Financave miratoi vetëm me votat e mazhorancës të projekt, ndërsa u theksua se në këtë aks do të ketë disa ura, tunele dhe mbikalime me standardet e Bashkimit Evropian. Komisioni i Ekonomisë dhe Financave i ka hapur rrugë miratimit të projektit për ndërtimin e rrugës Milot Balltre dhe Orikum Dukat. Zëvendës ministri Artan Shkreli ka shpjeguar se kostoja e lartë e rrugës është për shkak të parametrave dhe ndërtimit të urave, tuneleve dhe mbikalimeve. Investimi në të dy rrugët ka vlerën e rreth 280 milion eurove. Gjithashtu propozohet ndërtimi i rreth 10 kilometrave rrugë dytësore, të cilat e shoqërojnë këtë autostradë. Autostrada në vetvete është e kategorisë A, që është kategoria më e lartë e autostradës që parashikohet nga standardet, ndërsa rrugët dytësore janë të tipit C. Në projekte janë marrë në konsiderat edhe zonat urbane. Kreu i Komisionit të Ekonomisë Arben Ahmeta ju shpreh se ndërtimi i rrugëve me koncesion është domosdoshmëri, pasi buxheti nuk ka mundësi financiare për t'i ndërtuar. Po e theksoj për të sqaruar opinionin publik, për gjithë ata që dalin që thonë që 1 kilometër bën 15, 12, 13 milion euro. Pra është 4,8 milion euro kilometri normal, pa vepër. Këto dy projekte pritet të kalojnë në parlament për votim në seancën e të enjtes. Projekti për ndërtimin e rrugëve mori votat kundër të opozitës së re parlamentare. Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian ka shtyrë sërish vendimin për liberalizimin e vizave për Kosovën. Ky organizëm ka listuar një sër kritikash për veprimtarinë e qeverisë së Prishtinës dhe situatën me zbatimin e ligjit në vend. Këshilli Evropian pritet të adoptojë konkluzione kritike për ecurinë e reformave në Kosovë, duke shtyrë edhe më tej